vaksinimin e qendron e përqendruar të vaksinimit, është hapur ditën e djeshme. Si e si duket? Jera, ti forta flasht. Mirë qofsh. Jemi 135 vaksinime për gjatë këtyre ditëve. Në fjerë kemi kaluar 16.000 vaksinime, ndërkohë që vijohet edhe me policinë e shtetit sot, edhe me gazetarët e terrenit dhe operatorët dhe sigurisht të moshuarit të fashës plus 70, përgatitemi të ulim fashën sot ditë. Dhe të kemi një përqendrim tek këtë kronik. Përshëndetje. Përshëndetje. Janë 125 të moshuar deri tani të vaksinuar. Sot. Deri tani po, deri sot. Përshëndetje. Përshëndetje, respekt. Mirë, më gjemë mirë. Ora, faleminderit. Përshëndet. Përshëndet. Maria Slani. Bukur shumë. Përshëndet. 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 Përshëndet gjithëve, përshëndet. Përshëndet. Shatrat edhe zonat e thella në ambulanca, pra kemi bërë një distribucion 100% të vaksinave, gjithashtu edhe me vaksinën Sputnik dhe vijojmë me Sinovacun. Presim që java që vjen të kemi sërish vaksinat Pfizerit dhe gjithashtu edhe serinë ardhshme të Sinovacut që brenda javës që vjen pritet të mbri për të hapur kështu edhe fashën plus 65, ndoshta edhe plus 60 me të smurët kronikë. Perfekt.